Të nderuar shikues, ju përshëndesmi kudo që jeni dhe kudo që po na ndeshni. Gjithherë jeni me emisionin ton Vlerat e Folklorit në DTV Darsma apo televizionin Darsma nga Prishtina. Sonte jemi për dallim për emisione të tjera apo nga emisione të tjera jemi në Gjilan, sepse kom pas pak edhe kritika, po edhe një nostalgji është për vendin ku jetoj, sepse edhe kja unë ka uda. E thash ato pa kritika se më kanë thonë shpesh herës po bën ka Giloni emisione, po që e erë kjo smeti edhe sonë të nëden e malës të malëgve të livoqit tepër të dalun, apo që jetoj në Gjilan, në rëndës të kodrës dëshmorëve këtu, me matë vjetrit të moshkujt e tyne, që brez pas brezi kanë pas uda dhe një familje malëku që në gjdo periull kohore të konav ndryshme e kom fjallin të kupimit të luftave, kur nuk ju ka nështruhe asni okupatori sërbo malazes, si do mos në atë ku. Po për gjitha këto bisedat, sonde i kemi Hajën Faek, edhe ka titullin Haji, mirë se ju gjetëm në t'juve, sonde Basa Faek. Mirë se na keni ardhë. Mirë se na keni ardhë, faleminderes. Me ne kofshi. Musafir shpesh apo vi sonte? Po, kemi pas edhe ma herët, na vinë ma shpesh, po sonte po mdo këtë ma mirë. E, sonte është ma mirë, sepse bashkëpunim bised me Naimin, me djallën e vllavit tonë. Po, kjo otë thash është e juja këtu, po, të bimet e njajat e gjithë i boni këtu, ku të kohë që jeni vlazi lakë. Na ju përgëzojna, du me i prezentu këngëtarët, gjitha, thuja, s'po thëm gjitha treva, po shumë trevave, që jenë sonë të prezent këtu. Po, njerë për zhvillojmë biseden, edhe Toni Masanej, javlëm në rodhen edhe këngëtarëve cilë do t'i prezentojna. Hajde, Basa Faek, tregona pak për familjen e juvë, një prej ardhje, prej kohit. Po, prej ardhën e kemë, pej Shqipnijës një jezerës dalën. Pej jezerësit, jenë dalë në Belanovës. Pej Belanovësit... Belanovësit të Kumanova? Të Kumanova. Po, kufini kështë. Po, pej Belanovësit, jemi ardhë një vështepër 1855-ën një vështepër. Ju të partë gati në të fshatë, apo? Ju të partë nuk ka pas shqiptarë në të venë, pas neve. Kur jeni vendosë? Kur jeni vendosë të partë tanë. To një masane o mushë, Livoqi. O, të është. Po, bështat që në shmi. E, po, ajde pak, tregona pak, bura, o da sajbi. Burat me qëm urtarë, që kanë pajtu dhe gjaqët ma allës t'ju. Po, luftarë, po dhe dëshmurët, shumë periudave kohore. Pini 1908, majetës, 2, majetës, 44, 45, e ma vonë. Po në kalëzë pak për historikun e pleqëve t'juvë. Po, pleqët të tonë të është për dekun për gjaltë. Dhe dekun e hershmet. Po, e kanë dekun të hershmet. Po, 1912 më kanë vëra babzyshin me tre vlazën me një njëmë. Kum? Në livo shtepër mi kanë djekë në kullë. Në shpi. Shpia e juvë jau kona? E juvë. Mrena i djegë, na? Mrena janë djegë, nuk janë dërzuë, kanë liftuën, nuk janë dërzuën, tërja kanë dhonë plakën, krejtë, janë djegë, edhe hamari me 5.000 kila grunë në djegë aty, janë bosh krunë krejtë. Edhe ahri gjonëve më duke të krejtë? Krejtë, me ahri gjonëve, me krejtë, 12 në seni i kanë djegë. Edhe gjonëja janë djegë? Edhe gjonëja, edhe gjinja, që ta shka janë konë në kullë. Kushu djegën? Po, janë djegë Neziri, Zeqiri, edhe Hasani me gjithë gjallë. Allah e Rahmet pasë për tyne. Masanena? Masanena tëna, zunën pa ka petë më gjallënu, hajde, hajde, 18 në seni, e kemi pasë qeshme në Mahalla krejtë, kanë mund shumë që aty. Po dhe Giljani, shkite Giljani, ne kanë prungjohën me mund shumë që aty. Të qeshmja. Edhe janë kapë. Janë kapë me shkije, kanë liftu aty, njëna u ka vra. Kush u vra?
o vra gjalli Maksutit Rama. Aha, Maksutin shka e patit ti për shkamun, ose baba jem? Une, baba jem Mingja, babgjyshi jem edhe Maksuti Vlazen. Vlazen. Atëher jen kon, qëta. Tash, mëse 18-ës? Mas 18-ës të anot, rana si hajde, hajde. 44-a po vjena? Po, erdh, hini 40-a, erdh Shqipnia. Po? E këta tanë të anot, Neziri, Brahimi, Selimi, Neziri, Dauti, 4 vlazni, e kanë zerë hakin e vlaznive dvet, babës, i kanë vra 4 shkijet. A janë konë të livoj që shka janë konë udhese. Edhe, kure puna të në 44-ën, ata zguzun, me najtë mund me pritë shpe. Aha. Edhe ikën, rëkën koqak, dulën malë. Po? Hajde, hajde, kanë, janë bo me grupat e vetë, kanë niftuën, Selimi edhe Brahimi, e kanë rëkën, nuk e ndërzuë. Dautin edhe Nezirin, i kanë zonë, i kanë këthyje, i kanë shtinë në partizanë, në brigade partizane, po. A Brahimi edhe Nezir, Selimi metën në malë koqak. Edhe 44-ën, 45-ën, te vrella janë në ronë pusime. Te vrella për migadime? Për migadime janë në ronë pusi, aty mu ka vraba që Ibrahim. Migja? Migja. Baba Selim o plaguë, po ka pështuë. Edhe e kam njeku nga dime, qyshe tek, aty së më konë glasi, veç e që aty e ka, bas Ibrahim, vorin e ka, sot, që aty në qatë vend që kuja kemi bo premendorën mas luftës tashtë. Shtë po, tash pas luftës që kanë bo fokusur. Po, që aty e ka premendorën, që aty e ka vorin. Po? Ato. E, tana, hajde, asi, mas 45-ës, pak vash, u qëtësum pak një kashore. Tëri erdhëm, tëri. Qëtu, tana, nodën, qëllën, pi 45-ës e të knena nodë, janë ardhë, qëshit, mi qasi. Në 44-ën kem, ku shuvran masakrën e dytë Gjilanit? 44-ën janë vra, Brahim, Hamdia edhe Qerimi, baba i Qitina, me Gjellula. Mën men 44-ën apo të kanë kalzu të gjithë? Ja, mën men shumë mirë. Qka mën men? E mën men që kujnë rohen ata partizant, të, i duke u kur partizant, pa të në kurën një farë grupe në kurën sërbe, shtorë pak. Slava Macedon, do këtë vënë e brigada. Brigada që shumë. I në rohen aty, edhe i kanë mashtruhe, se shtat atë të lkur balok për pushkatim. Po, a? Po. Edhe i kanë mashtru bobën tem, mi gjerë jem, si o të borë, e ka shti. Mi mashtru që mi nolë. Aha. Të tëna i kanë thirë më ledhje. I kanë thirë më ledhje aty në shkuën, këta kanë mojtë më ledhen edhe bukën me gatuna. Shpjetë të tona më jo qupë atyne. A, ba, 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 ba. Po, edhe bukën e përgadit, nëna jeme edhe kretët atë tri shpijat e shkajnë kondal, edhe i kanë shupi aty ytë. U kanë bojt lidhe, i adonë shpi. Nuk kanë shkuën, gjithë orë i kanë rëtaku. Migja jeme ka këtyën, ki i posti bëllina, primi dovor, e oron njërë, për jazë, ka pëshuën. Ata në brigadën e Mullaj Drizit jenë konë? Ja. Lufta alo para brigadës. Para brigadës të jenë konë. Kërën para brigadës. Të herët i kanë mytën. Edhe Mullaj Drizit i ka zonë, se dija i ka zonë burga a jenë konë gjodha jo. Kërën i ka Mullaj Drizit gjilavlet. Se dija jenë konë se moj shumë e mytë. Po dhe vishë që të masakrën e punë? Po se kërën këthyën adi që jenë shu gjilavlet, u kthy Mullaj Drizit i ka qitë tete Brizko Pumpa, ushtërinë Mullaj Drizit. Kërë në kthy të prape kanë rajtë, Mullaj Drizit i ka thonë që një divizion për Prishtinës, një divizion për Bejanovësit, largonu se u zutë. Ata ta në kthy, edhe u bëllë akome mëllë aty, edhe na këmë ditë
se sa një kanë sy burgjet. Po. E mi si kanë morë me veti. Po, ju e shti shkollës të heq. Edhe, qashtu, Zot... i kanë mashtruar, i kanë dolen. A ti boba që... tyja? Po. Boba të ka vrau? Boba jem, migja jem. A këta të kushërë... Boba dhe migja, që shqipat e nemnet? Kamberi, hamdi, kamberi, qërim. E, Zoti pa goftë. Gjitha periurat shqiptartë që kanë liftu e kanë dhonë jetë, Zoti pa goftë. Lufta, në luft punit, qka patë ti, që është dënumët? Kjo, konën, 98-ën, erdhen një grupë, milicë, më rrëtheku më shpi, më henën, mua, më ledhen qëtën për jashtë, masë, mi morën armët, ku e ka shpijen, lavim. Lavin e kishtan në Zvicër. Po më thot, asë armët sujti mi kalon baba. Thash ja, armët i kum ble vetë, ashtë babas nuk mi mjallon. Se e kishtan tute në nëte, nona dhe të vlavi e ka, që pja morin pasoqit vlavin, po malon pasku në Zvicër. Pi me e janë ardhë. Këtu e janë hirë. Që shë pa tabin lavet? Bejtosh. Bejtosh, baba i Naimit, a? Baba i Naimit, a i në Zvicër o konë. Janë ardhë nona, a dalë nona, a si shka ka, e birë. Hinë mrena, të alakat nona ja... Pe shukës, ja vje pal të jetë. Ja më harin, edhe u kësynë, shkunë. Në thire në gjëqë, nona në ma denunë, matë, matë. O, bo, sa vjeç nona? Nona 80 vjetë. Mashallah. Matë, ma denunë, Burg Shtepjak. Mu më denun 4 muje, morën më shumë në Lypjan, i këmojt 4 vjetë burg. 4 muje a 4 vjetë? 4 muje, po. 4 muje i këmojt burg në Lypjan. Në që paske pështu, se në qatë kohë punë problem? Problem, edhe u kësim pështumë. Tëri që tu, tana ma nëna krisimo që në prezonën të shpijave në vaksi. Do më honë një familje e malokve? Ko, ku ka, dhe mund, ku i një shpërngull tash Pili Voqit? Pili Voqit tash t'i kem, jemi një 7 shpija jemi një lanë, një 4 shpija janë Tankoseq, një 4 shpija janë... Raifi është po, Tankoseq, atë. Në 4 shpija janë Ferizaj. Gjeni shtë, në Livoqa ka alë? Po, në Livoqa janë edhe një 7 shpi. Mm-hmm. Familjes. E, po nga trego pak, se tash plesht... E ju, na tham edhe si, do mund, si pleqnarë. Po. A gja Seleme. A gja Daute. A gja Daute. Po, jam kom. I kom rrinje bëgje dhe po, shtu edhe këm najt me ta. Po. Kanë pas fjole mua betë. Po. Ka zona pak ti si i rrinë atë ku, ti ke najt me ta bëgje shumë edhe konë. Po, jam rrit me ta që ti nuk. Jam rrit edhe nuk ke najt. Po. Nuk o puna që ke najt, po ke najt edhe nuk, në prezent s'tyne. Pa qare se këta qertë e rrakën gurbetin punën, une jam konë si invalid. Apo? Po, gjithmonë kum nejt me plesh në utë. Kanar plesh, po, që kanë pajtu gjaqe, shit, tana, po, që shetë? Po, me pajtu gjaqe, arshin, azem qeli i begunës. Begunësës, i suf qeli i begunësës. Dhe Feriz Depsa. I Karadakut. I Karadakut. Edhe kë, Shukria. Shukri Karacheva. Edhe këj zhegoftit këtë... Hajrushja Tahirja. Tahirja dhe Hajrushja të dytë, edhe ata i kom rri notë, notë tonë i kom për cilë. Dajt met. Po, qëta, kanë pajtu gjaqe, kanë pajtu katunin, nuk i kanë lonë, sa janë konë, asë e kur si kanë lonë katunin, më thynër veti. E na erë dhe sapi të eri qëtu të ashtë, u deshtë. E tash, kena shka me folë sa dush, bu sa firë... No. U da juve konë në zonë do këtë? Po. Kanë orë njerës pi Kamosit? Pi Kamosit, ola. Pi Lypjanit, pi asë u Glavica, pi Kamosit kanë orë. Notë tonë, aty ka bo vaki, nona jeme, të këtërin 12 heret notën, ka këthy bukë që janë orë, Musafirja Banji. Vakte mazvokë. Vakte mazvokë. Qështë i ka qitë rruga? Pa. Ta të heret qështu këtë në komë, s'ka posë. Ko qak hesopi? Po. Jenor me dohone, pa dohone. Po. Ha?
qatu kretje në orë që shtu, e tekteri që aty e kemi përsi. E po mirë, a ju arë ke mërzime po e zme të rinis në atë kuha ju? Po e valoj... Ti kem rije dhe mund 77 kem rafshuve. A isha Allah i bëne qenë, të mirë. Isha Allah gjithve. A të kalëtë në pak, ta shi kem rije atë periuda begje shumë, edhe hodat, po ndrimet e sistemeve moderni, adi këto modat, s'po thë modat me vesh, po me neja. Që shpo ta mërmenja së tyje, a mund për përbalon ti ambienti tash? Valla, tash me kalzu drejten. Jo drejt? Po drejt, me thona si, më ka hub vullneti krejt. I nejes më ka hub, s'kom laf me kom me bo. A ju, a? Valla, ju. E kanë rogë gurbetin, e kanë rogë telefonat, nuk do në kusht me të po me sim. Ajo, po mund këta djem të ju i më thanë porzit, po. Që më lidhë një shpesht të bohen rinja, po, pi ferizajt, pi po, të kosiqe, ta... pi... A nejmë? Po, po. Ate që ka nejmë atë? Po, kur vinë, kur vinë... Ate që ka nejmë? Po. Qu, po kom qef, qu? Naimi... Ja, s'bon pa u qu me orë që ka. Po. Naimi është... Gjema, Naimi është i kaltë për këto punësë, pi Zicrës, pa i thirë krejt, pi ferizaj, pi asin që tëtë, me të buën në e këngatar, daj me ka, ne ka bon ka një... Ka një nej. Ka një nej. Si që shpesht në po më duke? Po, si që... Po, sigurisht, ka dy herë gati në motë pu. E që ta shti ka ardhë për krejt, këtu së në zgot, i shala zot i një. E, Naimi, mëse e nëmë këtë tem, ta shë gjenisu pa këta vetëmi, po Naimi, e ka lëshu Zvicrën. Ju kalzova doktorët maherët, kalon Zvicrën me thmije me krejt, edhe ka orë ka investu këtu, edhe po jeton këtu. Qëllë është taj? Qaj Naimi, pi thëmone, një duar të rëkitje të bëjmë për Naimi. Naim, hajte ko se po t'li... Naim? Po t'li veni. Qa, po normal, diqysh. E këta filgjona haqji. Na i trego këta filgjona, këtë ta kom këtu. Këta filgjona dhe këta, si Rahmet Lija, Bas Ibrahim Sefte, Baba Selim, Baba Daud i kanë bajt në mal. Në mal, Koçak. Koçak i kanë bajt edhe i ka këthyen, i ka për më shpi që 55 vjetë, 60 që ta filgjona i ruim tyne. Ti ki që 55 vjetë, 60, po këta kur jenë bledhë, ma herët jenë bledhë? Po këta jenë bledhë, ma herët. Doktor filgjona pa vegë. Kurra, e ka thonë? Qysh? A i ka thonë filgjonat me gurë, pa vegë, po. Gurra i ka thonë që ti filgjonat. Gurra? Po, gurra i ka thonë. E ka lu filgjonat që a i me tepsi, po. Me gjithë kokrën, tani me i knua kusht mundet. Po, non filgjona i mojë. Dini, desanet ja i. Që? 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 Fort. Non filgjona i mojë shumë asi, këtë jenë kun ka dy qifë për me lu filgjona. Nëtë. Nod. Tjeste, po. I lypshin asi, ka dy, ka dy. Bacaj Sof, ti djemë në migjës i një me... Po. A gjënë fajka, po. Hate kalzo në pak, edhe ti në këtë familje i rrite, ma kalzo pak si i rije, pak për darsmate që shokon adeti, rinja kanë bojë zmete. Ja, kanë bojë, shumë mirë. Ha? Shumë mirë kanë bojë. Shumë mirë kanë bojë. A keni pritu ju në atë kohë? Asë një tru hiqë. Sa vjetë i bonë ti? Edhe unë një 76. 76? Me haqijen? Me haqijen, po s'po më gënë një të një. Haqijen s'po të gënë? Po i ku me t'guë, jeni me dëgë, ju dë, me zmengun janë i shoqen. Hate ka zonë në ejdarësëm. E man men, ju e man men, po atë kujtuat, ta shpjo thënë, kushinjera, gjelbërës, me gjuhë të një sume. Po për para që shu ka thonë? Aksi. Që kanë zije? Akqi, ka thonë. Ha? Akqi. Te i so ka zona u bëshin? Po 56 rënë, po me një drunët, me një bisht kjeri të ashtu në nëjshin. E? Zjarë me... Trallin kona ta që kanë ditë mi punu e tu? Vëlla, baba jam i ka punu në 20 jetë që ta ka zonë ndarës me i kazinë për katonë. Një ka zonë pasull, një ka zonë Michelok, na... Jo, Michelorez. Ha? Jo me pasull. Po, me groshe. Një halëvët. Një halëvët, një zërë dhe të gjithë të njerë. Zërë dhe masmëromi. Zërë dhe masmëromi, po. A o konë ma shuëret atëhere, a qëta është kalëzëna?
Ta që kanë dollë që të toponit pak. Jo, jo, e kom fjallin darsmat, anë restorana, sukur për pora, a ma jeshi e kona tëre që në bo darsmat? Ma jeshi e kona tëre, si ore një që në kurore një që maj pari, edhe pëse jam uri, të nashki. Edhe ne jetë ju në bo nuta? Ma ndryshin, një folke që në gojshin dytë. E moj meni një thonje, një fjallë të rametlijës, më gjë Selim. Ja bëshin... Selim Aliukut. Ja bëshin pol, a gjë Selim të shka, dhe jo, jo, dhe se me shtokat mija të një pomrejin. Po. E ka përdur. E ka përdur atë fjallë, rameti po shpirti. A tjetë dishka, ju pa thonë, po që të kujtohet me thonë, me folë, për këtë emision, ka shumë kjo familje, su kur qdo shumë, familje shqiptare dhe kjo. Pa ka shumë, u munum me i përfshinjen në ato kohën, ato dhe periullat ndryshme, thamë për trimni, për bujari, po edhe për sakrificë, që po thujmë tash, flim për këtë venë. Mon, shqiptarët kanë punu gjithëherën, gjithakonat. Gjithakonat kanë punu e për me shliru venin me konë të lirë. Normal. Po. E, dha zoti, u mos e bep sot, jemi të lirë, faliminirë që jemi të buë. Vlas një laket shqiptarë. Pitana onve. Pitana onve, pa frikë, pa tutë. Mirë jemi. E këta djemët, e ri tashë. A petë po këthejna, këta djemë të ri, a pjo ngojnë? Po në ngojnë, shumë mirë po në ngojnë, po të nadhe po në, ka pak po në asë, po dojnë, punë s'po kemë gjona punë, po këmë ju gjetu në punë, po, pare jo, po asë pak që atë. Në shtatë kanë diktu që ki penzijen si nëma, dhe ri? Jo, dhe penzijen, penzijen. Po për e i gare, si, ja djemë të kishë, ja djemë të kene të mirë. Lëmë të zotit të ferisot, që nuk në ka nëllë në familje, në dilin një lakë, në hajduki, në asë, në qatë i dare në tone, shumë jena konë të pashtë të këtëri, sot jena... Ola, shqyqër. Kjo pasunia me modhe. Po, qatu... Qërë e sonë të bashkë, krejtë bashkë. Një musafir mjë orë bashkë. E shumë faleminerë, edhe pik ty në krejtë, shoshnijës kërkoj falje, e zotë ju nërë që i një orë. Edhe atë një pintem, zotë e nëroftë që ka bo sebepe në ka të bu. Në imja? Po. Jo, po, falim njerë për tina, po tonë edhe, krejt edhe tonë ju tjertë. Po. Edhe në këzu pak që e ka që zritër në ardë. Po, o gjallënu pak, ne janë, ma beti. Shumë bitë. Shumë. Hajde jasë kalëzaj, pa në qëtë. Hajde kalëzana. 35 i ka për jashtë, në bëhet knashtë. Ku je i knashtë? 35 jashtë, 18 më këtë. Po i tash, nuk jeni veç ju. Elhamdurila për Zotit edhe për ato 35, që krejt nuk jenë, asë njën nuk jenë të robnun. I përshëndes me gjithë ata që janë jashtë, se me gjithë se kemi shumë, po, ma te për ka atje se sa që jemi këto. Po kry familjartë. Nëse harronë një, madhë vjetërve, femija, bakija, milazimi që ka qenë dhe retashtë edhe ajo është këthyje, pas ta i kemi këta tonë, t'i bushë, javnija, Naseri, Faruki, Samia, Dauti, gjithë janë gjeneratës tonë, do të thotë. Trimi. Gjithë janë me familje atje. A, në edhe nëjë përshëndesmi atje, falëndes për këtë gërbe qarve. Po, si do më sonë të në konoku në Malakve, i përshëndesmi gjithë familjet Maloku shka e në gërbet. Falëndesit shumë. Falëndesit dhe për juve. Falëndesit. Pra ta shjallëm radhen këngëtarve mas bisedes. Falëndesit dhe atyne. Pra, këtë natë sonë të të përshëndesëm familjen Kaverin, Kamer Maliokut, familjen e tine, në kryo me Pajikën edhe me Naimin. Në rapsat para 3 vjetën me këtu, i falëndurën me për i tje, që pra përseri edhëm, bereqesë dhe të dhorë, e miru poshë. Ah!
sana me hie.
Thank you.
Hagi Faik, hajt pak, spjegon edhe për atë pjesën e luftës me Hysen Tërpezën. Kush kënë këta të juftë? Po, janë konë Bas Ibrahim, Bas Selim, Baba Daot, Neziri. Me Isenin, edhe jenë pregadit, me prit Mirang Ilanit. Na tona në ishko në ardhë, Mullaj Drizit, pe asajone, edhe aty të na nuk e kanë kris luftën. Po dhe se me damtu popin? Po, se Hiseni tha me kris luftën, une me ata, tha kam i kol, shkavi tha kam i kol katunin livoqin e e për kam i kol krejt. Edhe unë ngrehen, dullën këtë në kacërnica, të na pja aty i tjenë shkë... Hisen Tërpeza të na janë da këta. Metën të na këvqak... Kush ka ka mujtë? Metën të në këqak me dalin në përmole, pja të ytë, jënë dalë të në enë bo. Dikush anë, dikush anë, dikush me Sanë Remnikin, vasi, Bas Ibrahim Rahmetlija, me Selimin, këta o datën në tonën e Kagadishi me ratë, me dalë kë Kosova, me dalë për Shqipnia, ka të të ashtu nësë. Po dhe një zatë e denë, po, që shkanë mujtë më gjithë. Po, edhe në rrëllë, rralën posi. Po, po, po. Edhe, o vra Bas Ibrahim, baba Selim ka pështu, po i plagun. Edhe... E ty buma qësht? E mu e buma... Qësht zoni buma ty e? Mu më zoni buma... Ilë shumë gjonë dy që banë. Me gjonë. E gjithë më trofë që... Që banë shio vinë, rakë shi i vogël... Si këm pas... Shi... E kemi halakat... E kemi kallë zjarëmin... Edhe... Ato prej luftës? Po të luftës, e kemi qitë në zjarë, me jë më afru mi kallë, mi fry zjarë, me të në mund zhe, në e kërë në zhe, dam mungë. Po kështë rarë, së veç në krye ftyrës më ka rokë. Trupi me të, edhe ka qitë që dekët, mos. Të në më kanë morë, më kanë që në Prishtinë. Sa këm në spital Gjeledin Deda, u konë doktorat herë kurës. Aj më ka shërua, më ka qitë me sënë dritë. Po, a? Po. A, i forë të konë Rahmetlija. Rahmetlija Gjeledin Deda më ka shërua. Ali Sokoli Gjeledin Deda. Po, Ali Sokoli u konë... Vasra Zezi me Vasin Rizi kanë kënu konë. Po. Kanë qitë, po. I prej fjord, një 20-30 metra i më konë ljarë, kërë u vlemë. A, po, a? E në foka. Në foka. Dhe mund, historia shqiptarëve gjithë e dhemshme, me hjeka, me vujtënje. Me vujtënje. Pra, kjo është, këtenë gjithë moshkujt e malëgve, gjenerat pas gjenerate, me oda, ne e folëm dhe ma erët që Naimi e kalonë Zvicrën, ka orë këtu, këtenë djemë të ju, po gjenerata me erë, e dënë, ja? E dënë. E kelonë Zvicrë një orë këtu, a? Po. Me jetu këtu? Po. A ma mirë Zvicrë atje? A këtu? Këtu, ma mirë. Këtu ma mirë. Shka ju thu shokve të që në Zvicrë? A ju thu me ardhë? Po, i kisha thonë me ardhë. Se ma mirë a jetë a këtu, a? Po. Me mësu Shqip, me full Shqip, me lujtë Shqip. Po. Më knaqë, me neja. A ti në Zvicrë që shtu sërinë, a? Ja. Ska në oda. Jo. Apo të pëlqen oda të vje? Po. A, bravo. Apo të ngona imi? Po. A, një mirë shumë. Pra, ky është emisionin familjen e Malëgve, nga Livoqi i Epër, Hagi Faiku, Shikyri Plaku, edhe gjithë tjertë, këta me emna, na im, përmanaj na emnat, e kredë. Ramushi, Dulli, Beka, Grone. Ma shumë pak.
Po basi sejt. Po basi sejt. Migja Ramushi, Gjallmigjës Dulli, Agroni, Beka, e kështu tjerë shumica e njashtë. Që ta qeni këtu të hajrit edhe ata të hajrit, edhe ata i përshëndesim edhe njere. Faleminderit për mikpritje sonte. Faleminderit edhe për juve, mirë se keni ardhë, e faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit edhe për juve, për gjithve shoshnjës. Pra, shikus të ndërum, ju përshëndesmi edhe njere, tash javlum rodhen edhe rapsatve.